akad baj, mert transparencen, de me mun cincu, jo vetëm ne që jemi të angazhum në detyrë zyrtare, por edhe mediat, shoqënia civile dhe qytetarët për cilin angazhimet tona, modelin e punës, formën e punës, formatin e punës dhe vendimarjen në komunën tonë, lidhur me zgjidhjen e problemeve. Për hir të njoftimit të qytetarëve, prej 24 dhjetorit e deri sot, duke pas parasysh edhe një periudhë kohore ku drejtorët e ri janë angazhuar më vonë, po të angazhuar në kapacitetet të shtuese të detyrës, deri sot ne kemi arritur me përmbyll fazën e parë të punëve që ka të bëjë me tranzicion të pushtetit, implementim të rezultateve zgjedhore, identifikim të problemeve, prerje buxhetore, dëgjim të qytetarëve. Zyret tona për këta 3 muaj kanë qenë mbi 4000 qytetarë. Të evidentum dhe sigurisht edhe qindra sosh janë në pritje për të ftu, për të dëgju kërkesat, problemet dhe hallet e tyre. Duke më dashur me vazhdu ma shumë, unë ju ftoj që se cili prej juve, si pas renditjes, të merë një fjallën dhe të paracit një angazhimet sektoriale që këni pas gjatë kësa jave. Leminat Ademi? Komunës, Drejtëria Shëndetsis dhe Mirëqenja Sociale, vazhdojnë punën me shumë sfida, me shumë vështirësi, është vetë një gjeshmeria e drejtërisë sonë, e veçanë prej drejtërive të tjera. Kështu, të hënën e kemi përfundu projektin e dimrimit. Nga ky projekt kam përfitu 500 familje në pako ushqimore, një pako që ka përfshi artikujt elementar ushqimor për një familje, dhe 315 familje të tjera janë ndihmu me drup. Gjithashtu, në kuadër të drejtoratit ton, është edhe zyra për ujë, për cilësin e ujit. Ne gjatë këti mandati kemi përtrirë kontratën e bashkëpunimit me Institutin e Shëndetit Publik. Është kjo një kontratë që përtrihet vazhdimisht, nga se Instituti i Shëndetit Publik çdo ditë merr nga 5 mostra të ujit në vendet ndryshme në qytet për kontrollu cilësinë e ujit. Ne kemi përtrirë këtë kontratë, marrim raportet vazhdueshme për cilësinë e ujit. Gjithashtu, përmes zyrës për qytetarë në kuadër të komunës, marrim shumë kërkesa për evidentimin e cilësisë së ujit, vend banimet ndryshme, si që ka qenë rasti i fundit në lagjën e muhaxherëve të Uglarit, ka ardhur kërkesa, ne kemi shku aty në bashkëpunim me institutin, kemi marrë mostrën dhe është dhënë rezultati. Uji nuk është i cilësisë dëshiruar, është i pishëm, po jo i cilësisë optimale, ashtu si që ka nusët i gjithë qyteti, dhe më thënë. Kemi shumë sfida, probleme në shëndetësinë primare, kemi staf të mangët, kemi mungesë të furnizimit me barna, për këtë shka kemi parë edhe një mundësi alternative në një shifër më të vogël për listën e barnave esenciale për mes dhe zyrës së prokurimit. Për shkak që disa shërbime, si që është qendra e diabetit edhe shërbimi patronazhës në teren, kanë funksionu në kuadër të bashkëpunimit me Caritas Kosovën, për shkak që nuk e kemi përtrirë ende kontratën, disa paqartësive, këto shërbime nuk po vazhdojnë dhe ne vazhdimisht marrim ankesa nga qytetarët mungesë këtij shërbimi. Po ashtu gjatë këtij mandati kemi marrë 190 kërkesa për ndihmë në Barna, sektori i shëndetësisë. Kuadër Drejtorati i Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale ndihmon qytetarët e komunës sonë me mjetet vogla materiale për shpenzime në barna dhe ilaçe. Nga gjithsej 190 kërkesa deri më tani, 91 prej tyre janë ndihmuar me vlerat ndryshme, ndërsa 28 prej tyre janë refuzuar. Padyshim prioritetu jepet diagnozave më të rënda, rasteve më specifike që duhet ndihmuar më urgjent. Po ashtu vazhdojmë të marrim shumë kërkesa për ndërtimet shtëpive, renovime e të tjera, hallet ndryshme qytetarve me probleme ndryshme banimet, por këtu duhet shtoj që kemi edhe shumë ndihmat qytetarve që ofrojnë njerëzve parcelat vogla, ofrojnë ndihmë materiale ndërtimor ose mundësi ndërtimi,
Ne jemi duke bërë një ranglist me prioritete, jemi duke grumbullu dhona dhe prej atyre që ofrojnë parcelat dhe prej rasteve diskutabile që kanë vetë kuadrët komunës, prej atyre që e ndihmojnë ndërtimin. Ndërka që gjatë muajit prill ose maj, do të shohim bashkëpunimin me drejtorinë e bujqësisë dhe atë të emergjencave për hapjen e tenderit për kompani që ofrojnë mundësit e dezinfektimit, objekte dhe dezinsektimit hapsirave publike qytetit tonë, që ka mundësit realizohet gjatë muajit korek ose muajit ngusht. Kjo ishte në përgjithësi. Faleminderit drejtoresh, për hirë korreksisë, sot ne kemi hapa dhe ekspozitën e njërës për piktoreve qytetit. Magullet Gjemali është dëtërëm për një mujtë ditë, presojmë deri në atë fatë kërë ne dëtë ndërmonë me primit tjera. Për përëm dërëjë në, kja është modeliri, në ambjente tona të gjdo një mujtë dëtë shvallën ekspozita, jo vetëm të profesionistëve, po edhe të studentëve, të mizantëve dhe gjithë atyre që miren me aktivit. Mi ndo hapsirat në gjithë. Drejtori arsi. Natyrisht nuk për thëmë që ka problemi, po ka shumë punë. Me gjitha të, mes punëve ka dhe ka pak problemi. Drejtori arsimit që në fillim të punës e saj që kemë marë, për këtë mandat ka hartuar planin vjetor të punës për 2014. Ka hartuar raportin e punës tre mujore, në cilin kemi paraport detyrat të cilat jenë kryrë dheri me tani, dhe ka bërë raportin e suksesit të nxënësve për gjysmën vjetorin e parë. Në të gjitha këto detyra, natyrisht që jënë dashme marrë dhe vendime, e si vendim kryesor, po përmendi se kemi shpallë konkursin në shkort për 6 vendet e lirat e punës. Një praktik që mund të thëmë se është e rej, për arsye se kemi mbi 127 vendet që janë pranuar pa procedura gjyqësore, pa procedura të konkursit, mandej ne nuk i kemi korrigjuar ato për shkakun se që rregullohet procesi mësimor, por ne do të vazhdojmë që të shpallim konkurset gjithmonë dhe gjithëherë sa herë që është nevoja me plotësu vendet e tyre të punës. Me që jemi në plan të, kjo është edhe si lajmë, me që jemi në prag të ditës së ujit, 22 marsi, janë kryer dy aksione në shënim të kësaj feste. 1800 metra gëp dhe kanal janë hapur në shkollën për shkollën Bresalc, Ibrahim Oruçi, dhe është kryer në përmes organizatës Rotary Club e komunës. Pastaj, në shënim të kësaj dite, është marrë një aksion në gjimnazin Zenel Hajdinin nga anë nxënësve dhe prindërve, dhe e kemi hap një pos punar, në cilin kemi siguruar rezervat e ujit për shkollën dhe një punë që është bërë në përmesin nxënësve edhe prindërve, mbëlletin e prindërve. Këto aksione lejohen nga iniciativa e prindërve. Aty kemi gjendjen e mirë dhe tash bashkë me këtë iniciativë është edhe një performancë e këtyre nxënësve të cilet bëjnë plet palosit të ndryshme që i kushtuat rëndësisë për çështjet e ujit. Në kuadër të vlugut e punës që kemi bërë përgatitjen për regjistrimin e nxënësve në klasat e para që kemi përcjell nga drejtoria një kërkesë që të bën regjistrimi evidentimi i fëmijëve të cilët duhet të regjistrohen në klasat e para. Paraprakisht duhet të dim në mënyrë që të jemi të gatshëm për planifikimin e numrit të mësimdhënësve për ato klasë. Përgatitja për testet e semimaturës dhe të maturës që janë bukur shumë të koklavitura, prandaj me kohë kemi marrë masat që ti përcaktojmë një varg të tyra që janë në kuadër të ati segmenti. Pastaj, jemi në ka fundi i këti vitim se morë që maturantët zakonisht shkojnë për ekskurzione, prandaj bëjmë përgatitjen për ekskurzionin maturantëve dhe hapin e të nderve për bartjen e këtyre nxënësve përkatësisht në bazë të ozimit administrativ nr. 27/2013 nr. 11.2 që quhet ekskursioni. Ato janë një varg procedurës që do t'i përcjellim ashtu me përpikri. Një sfidë tjetër që kemi tani është planifikimi për zbatimin e kurrikulës së re dhe normat e mësimdhënëse për klasat e 13 për arsye se siç e dini në vitin e ri kalendarik 2014 vitirish në shtator nuk do të kenë apo nuk do të funksionojnë klasët 13. Dhe këtu me që
nuk funksionojnë, atëherë sigurisht se do të kemi një numër të konsiderueshëm të mësimdhënësve që do të mbisin pa normë të punës. Prandaj kemi do të formojmë dhe jemi në përgatitje të formimit të një grupit punus për shqyrtim dhe analiza detale të përcaktimit të normave të mësimdhënësve në bazë të formulës bugjetore të cilën e përcakton vetë ministria. Një sfidë tjetër dhe e bartë dhe trashëguar është janë punëtorët teknik kryetar. Punëtorët teknik përkatësisht pasrusit të shkollës të cilët jenë marë në një kohë kur nuk ju ka lëshuë as kontrat, as vendim, dhe ata nuk e din, a janë punëtorë të komunës, a janë punëtorë të kompanive, përkatësisht a janë kompanive, apo janë të drejtorat të arsimit, përkatësisht të arsimit. Sot e kom pas një takim edhe bile janë shumë të mlefosur, për faktin se ata në një anë thëtë jemi pranuar këtu në shkollë, dhe në drejtorat thëtë jemi intervistu dhe në kanë pranuar. Në anë tjetër thëtë pa në pytë fare, në kanë bartë në kompanit private për cila ta shkërkojnë këthimin e tyre. Sot i pata një 7 kërkus që të shtimin në listat e pagave të regullat me mësimdhënës dhe punëtorë teknikë. Këto e në vendime që e në marë pak maheret, a do të shqyrtohen këto vendime, të anullohen në nëzirën vendime e tjera, nuk e di, por unë mendoj që mënyra ma e mirë do të ishte që stafi teknik të punojnë në kuadër të shkollave edhe të hyjnë në regjisën e pagave të regullta, si kur që i marën të gjithë punëtorë mësimdhënës. Pse është bërë kjo? Ka pas edhe arsyen për çka ka arsye buxhetorin, pikim buxhetor që s'kan pas me çka me i paguar mësimdhënësit dhe kështu që kemi në borx me gjithë numrin e tij, po kemi 117.000 euro borx të pa paguar mësimdhënësve të cilët janë pa paga dhe marr sipas nevojave që janë paraqitur në arsim. Prandaj besoj që jemi në rregull duke u munduar që të i zgjidhim këto probleme, më marr me të ardhmen, sepse thuhet një fjalë se ata të cilët kthejnë kokën mbrapa nuk mund të ecin përpara, ne po mundohemi që të zgjidhim problemet dhe të ecim më përpara në shënimin e rezultateve të reja. Faleminderit kaq. Shoh drejtoria për gjeologjik ata që dëpon nuk janë të pakta, për shkak natyrës së punës dhe ballafaqimit të çdo dëshëm me qytetar për t'i ofruar shërbimet më të mira të mundshme. Besoj që ka arritur që në këtë tremujor të realizoj objektivat pasore të kësaj gjatë kësaj periudhe. Në sektorin e pronës për këtë periudhë kohor kanë arritur gjithsej 298 kërkesa të qytetar për me zyrës për shërbime me qytetar, nga të cilat janë realizuar 263 dhe 35 kërkesa janë procedurë, që do të thotë janë procedurë dhe në afate ligjore. Këto kryesisht janë lëndë të cilat kanë të bëjnë me shpronësimin dhe regjistrimin nga prona private në pronë komunale për realizimin objektivëve komunale në ndërtimin e infrastrukturës publike për interesat qytetarëve. Kompenzimin për gjithë këto është realizuar me afatet e parafatë ligjore. Brenda këti sektori kanë arritur gjithse 298 kërkesa, për cilë 263 janë realizuar, janë kryer. Përgjigja mund tjetë pozitive në negative, por në pjesën dërmusë janë pozitive dhe në procedurës të rishë janë 35 kërkesa që vlerësojnë se mbrenda afatit para paralizor do të realizohen. Tu ka të bëjmë me ofertat për shqibrejt, për lëshmëriz, vlerësimi për shqëtimin e trashëgimis, kërkesa nga gjukata familore e kështoradhësit. Në sektorin e katastrit kanë arritur, janë zjerë bi 364 akt vendime të ndryshme që kanë bëjnë me trashëgimi, hipotek, bartë tatimore, masë të përkoshme, gjukata, korrigjimi identitetit të tillarit e tjera, por janë refuzuar 19 akt vendime si të babazuara ligjore. Në procedurë të aprovimit që bëhet në shpatës publik janë 52 lëndë dhe besojnë që në afatet ligjore do të realizohen. Janë dhënë 16 përgjigje me shkrim sipas kërkesave të palëve qytetar dhe institucioneve publike, sepse natyra e punës së kësaj drejtorati ka të bëjë bashkëpunim me gjykatë, me agjencionin katastër të Kosovës, me policinë, me gjitha mekanizmat që ka të bëjë me interesat
e marrëdhënieve pronësore juridike. Janë shuar mbi 2500 certifikata të pronësisë, si dhe mbi 846 certifikata të gjendjes ekonomike kryesisht për realizim e ndonjë të drejtë të tyre personale. Edhe në sektorin e gjeodezisë janë realizuar janë pranuar gjithsej 786 lëndë, prej tyre janë realizuar apo janë kryer 763, gjithsej në procedurë janë 23 lëndë. Këtu ka të bëjë me parcelat e ngastrave, dhënien e parcelat e ngastrave katastrale, parcelimi i parcelave, kërkesat të sektorit privat e tjera, mos ju lodhi më shumë këtë drejtë. Çfarë do thotë se kemi një efikasitet të qëndrueshëm të ofrimit shërbimeve të mira qytetarëve. Sigurisht që ky drejtorat tani më ka dhe sfidat e saj për të informuar opinionin me shkemi të bëjmë edhe me transmitimin e drejtë për drejtë, ka përfunduar rekonstruimi i tri zonave katastrale, Zhegër, Ladov, Malishev, i financuar nga banka botërore përmes agjencionit kosovar të katastrit, por që drejtorati nuk është i kënaqur me përfundimet e tilla, sepse gjithsej vetëm 70 raste janë proceduar për ashturim në drejtoratin tonë, që do të thotë shumë ngastra katastrale ende nuk kanë përmbyllur objektivin e saj. Planifikojmë që gjatë këtij viti kalendarik të realizojmë rekonstruimin e tri lagjeve, Dardania, Dhëuj Bardh, Arbëria, si zona katastrale të qytetit me financim të buxhetit komunal, që vlera orientimisht është dikur 75.000 euro. Neve si objektiv kemi sërish që kërkesën të ripërsërisim, të ripërsërisim agjencionit katastral të Kosovës të bëjë rindërtimin e të dhënave katastrale për lagjen e qytetit Kodre e Dëshmorë dhe Dhëuj Bardh si kompetencë dhe përgjegjësi e tyre. Ashtu si që ka ndodhë me tri fshatrat e komunës sonë. Objektiv është i mëtem që gjatë këti viti të përmbyllën nëse jo krejt spaku të afrojmë vazhdimin e azhurimit të dhënave katastrale në lagjen Dardania, sepse kemi një ende në drejturatit ton të regjistruar pronë komunale me titular, me shëzdus persona fizik, familjar, si pasoj e ish bëviz që nuk e ka bo bartin e trojve të tyre dhe aty kemi vështërsi për shkak se gjendja faktike me akvendimet të sërët ju dhënë tokat në shfrëzim përkatësisht në pronë, ndrojnë për metrat shumë katror dhe që është objektivi parë që do duhet të përmbyllë sa më parë. Dhe shfrëzim rastin që të apelojmë qytetarët e kësaj lagje që të ushtrojnë kërkesat e tyre për të realizuar interesin e tyre e që ne do të jemi shërbim të këtyre qytetarëve. Sigurisht që objektivi i parë dhe i fundit do të jetë ngritja e cilësisë dhe cilësimit të punës të gjithë shërbimeve në tri sektorët me përgjegjësi ditore dhe çdo ditë sektorët e shefave të tre sektorëve raportojnë për punët e kryera gjatë ditës dhe sfidat që i presin ditën vijose. Faleminderit. Disa sektorë, njëra për tyre dhe qendra për regjistrimin e bizneseve, qendra për biznes, inkubatori biznesit, njësia për taksat e biznesit, njësia e partneritetit publiko-privat dhe zyra për diasporë. Me pranimin e detyrës, këtë drejtori mungojnë një organizemi mirëfillt, si që dihet, kemi gjetë drejtorinë me punëtorë, dëmonë në kontrata në vefë, kështu që jemi në reorganizimin komplet të drejtorisë për sektorët e veçantë veçëveç, për cilën sektorët. Në këtë fazë, kryesisht, kemi marrë me përgatitjen e projekteve, nuk kemi pas kohë për mendojmë në organizime tjera, për shkak që faza ka qenë në konkurimin e projekteve që janë organizuar nga Ministria për Shtetit Lokal, në kuadër të Agjencisë për Zhvillim Rajonal që të organizon Bashkimi Evropian. Komuna Gjilani kemi konkuruar me disa projekte, sa të pritën shpresojmë që të realizojmë. Programi komunal për zhvillimin e infrastrukturës ekonomike dhe sociale, që është konkuruar në kuadrë të Ministrisë së Administrimit për Shtetin Lokal. Një prej projekteve është që kemi konkuruar është ndërtimi trotuarit të rrugës Mollaj Drizi, lagja Zabelica e Togës. Projekti i dytë është ndërtimi sallës së sportit në shkollën fillore Recep Elmazi
në Gjilan, në Gjilan, po, vlerat janë ato që kemi konkuru, nuk e di sa janë për opinion, për mbetet, kur fitohet, bën edhe publike. Në kodër të Unionit Evropian, gjithashtu kemi konkuruar edhe me një projekt tjetër, modeli i ri dhe vizioni për bashkë për zhvillimin ekonomik, projekti tjetër zhvillimi ekonomik rajonal, nevoj jo kërkes, kështu janë të përshkruara në projekte. Si edhe në kuadër të programit Kosova e Bukur, kemi konkuru në disa projekte, dërtibi i parkut të qytetit në Lagjë dhe Dardania, është një projekt që besojmë që është me vlerë, që nëse fitohet, dhe të kryoj një ambjent të mirë. Projekti tjetër është dërtimi të në tereneve sportive dhe izolimi objektit shkollës fillore Ibrahim Uruqi në fshatin Bresac. Si dhe jemi në fazën e pregaditjeve të projekteve dhe shkemi dorëzue që planifikohet që të mbëhet konferenca donatore në muajin e arshëm, dhe onë pritë dikur ende nuk është saktuar, për zonën, regionin e lindjes, në muajnë prill, prej 15 dikur deri në 18 prill, aty është dashtë të konkurohet në projekte komunale dhe në projektet regionale që përfshien 11 komunat e Kosovës së lindjes. Në këtë konferencë kemi konkuruar me disa projekte kapitale, njërë si projekti parë që kemi vlerësu që është me interes si investim kapital, është dërtimi i objektit për administratën komunale. Në ndë, regullimin e rrjetit kanalizimi dhe shtratit të lumit Stani Shorka, si projekt kapital që pritet nëse mund gjejmë donacione, donator. Në tre, rruga magistrale Gjilan-Prishtin, sektori Gjilan për Andali Voqit. Në këtë arteria që lidhë Gjilanin me Prishtinën. Dhe në katër, ndërtimi sistemi të ujitjes për gjatë lumit Morava Binqës, por këtu kemi konkuruar në alternativ edhe projektin për qendrën ekonomike të Livoqit. Në kemi shku në alternativ, shokën me cilën konkretisht të aprofundat. Si dhe kemi konkuruar në 20 projekte të regionit, cilat janë projekte strategjike, në që është në vëshme do t'i lecëzojmë me rëndë, që e shqipën e të arsyshme. Gjitha këto pritët që të organizojmë në muajnë prill konferensin si në donatorët nga qeveria, ministrit për kasët, si dhe nga bashkimi Evropian që ndonë fonde për këtë zonë region të Gjilanë. Jemi në pregaditin e projektet partneritetit publiko-privat, në identifikimin e projekteve, jemi fazën e analizës dhe përfundimit për cilat projekte dhe qkojmë, edhe dje në vizitën e Ministrit të Zhvillimit Ekonomik u diskutua rreth një zone të lirë të regionit, që besoj që na u përtu që do të bojnë, që do bënë sa ma shpet që edhe Gjilani si qender e kësa regionit Kosovës Lindje, dhe të e pas për asy që jemi si mikroregion, bashkëpunim ndërkufitar me Preshejën, Bjanos apo me Kumanov, interesët të në regionit, besojmë që këto objektiva do t'i realizojmë. Ande. Ande, në disit dhe sektori lejëp, gjatë se periudhe 3 mujore janar mars, në sektorin lejëp janë shëtuar 82 kërkesën nga 124 të set janë pranuar nga kjoj sektor. Sektori planifikimit, në sektorin planifikimit janë shëtuar 25 kërkesa, 13 janë proces, si suksesin që ose mojme qujtë gjatë kësaj periude është kryimi i relacionet të mira me investitorët, të mendojnë për inkasimin e taksel dhe përgjigjën kërkesat për pajisje me leje, në afatë sa më shpejt të mundur, identifikimi i problemen dhe sfidave në teritorinë e urbanizmit, mendojnë në aspektin organizativ, dhe shpunimin në nivel vendi me asociacion e komunal, kolegjumi i drejtërive të urbanizmit, shkëmbimi i përvoja dhe praktika, si sfida valavacimi me kërkesat shumë të atë shtetarët që atë dëshrojnë zgjidhjet, zonat ku janë planifikuar me interes publik, që atë do të shpërnësohet, mbajtja e ritmit të punës në nivellin e duhur, bazuar në
dinamikën intensive të punës në dëmë. Sfidë e radhës, mendojmë që është fillimi i procesit legalizimit të ndërtimit pa leje. Sa për informat, gjatë vitit 2013 janë miratuar 6 plane rregulluese dhe kjo mendojmë që është një sfidë zbatimi tyre në teren, shpenzimi për infrastrukturën publike dhe sociale, mungesa mjetëve për shpenzim, mungesa mjetëve bugjetore. Si prioritet i drejtërisë urbanizmit është shqyrtimin i drejt dhe evikas i kërkesëve të ndryshme të qytetarëve, hartimi dhe komplementimi i elaboratit të shpenzimit, interesa publike për ndatë përruhës të aprovuara, vëllëshmëria e përzhëhus me përruhë dhe hartimi i përruhëve në kuadrat të subqendrave të përzhëhës, implementimi sa më efikas në teren, përruhëve të miratuara, hapja koridorit të reja, rrugëve, lisë dhe përmblese në kuadër të përruve, është prioritetit të rrisë, planifikim dhe tratimi shtetë dhe lumeve në zonën rurale dhe urbane, përfundimi projektit ARES dhe monitorimi ti në të ardhmen, sistemi të dhe në planeve të miratuar dhe aktivitetet të tjera në dërdi sistemi ngesë. Kryetar, përshëndetje Zoja, jam ti Zoja, këto në kërkusë të përshëndetje, dhe gjithë tjerët pranishë. Me konstimin e pushtetit të ri, pas zxedje dhe në marrën e detyrave nga kryetari komunës, Drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim ka iniciuar një aktivitet intenziv në përmbushjen e premtimeve të kryetarit komunës në aktivitetin pra zxedor. Kjo aktivitet konsiston në iniciimin e aktivitet në mobilizim në gjithë të sektore të drejtorisë për mbrojtje shpëtim në përmbushjen e detyrave që dalin nga statuti i komunës, ligjit për fatkeqësi natyrore dhe fatkeqësi tjera, si dhe ligjit për mbrojtje nga zjarri dhe akte tjera normative. Me njerë pas konstimit, është mbajtur mbledhje me gjithë punëtorët e DMSH-s, nga të cilët është kërkuar përgjegjësi në punë, vijim të rregullt, si dhe kursim dhe mirëmbajtje mjeteve të punës, sidomos të shërbimit të zjarfikës dhe shpëtimit. Që në ditët para, janë përcaktuar prioritetet e detyrave në drejturin për mbrojtjen e shpëtim, me qëra që është duke hartu plani punës, e cili këtë vit është hartu plani punës, e cilin këtë vit është shumë ma konkret, dhe me këtë plan parashikon në aktivitete konkrete, sidomos në organizimin e ushtrimeve të ndryshme me qëllim të njoftimit dhe përgatitjes qytetarëve në rastet fatkeqësisë natyrore dhe fatkeqësive tjera, si që janë tërmetet, vërshimet, zjarret dhe fatkeqësi tjera. Një ushtrim si stoj kemi majtë në fund vitit kaluar në Selam i Hallaçi, ku është iniciuar tërmeti dhe reagimi nxënësve në tërmet. Ka qenë një ushtrim shumë pozitiv, ku ka marrë pjesë një numër shumë i madh i nxënësve dhe i njerëzve spektatorë. Si prioritet e aktivitetit tonë janë përcaktuar këto detyra. Hartimi i planit emergjent për komunën tonë, pasi që planin e vlerësimit të rrezikut e kemi, kurse tash në mbetet hartimi i planit emergjent për komunën tonë, formimi sektorit alarmimit, formimit sektorit operativ, pajisin e shërbimit gjarfikse me mjete elementare për intervenim, shqyrtimin e mundësisë identifikimit dhe aftësimit të strejmorëve për shfrytëzim nga qytetarët në rast fatkeqësive natyrore dhe fatkeqësive tjera. Nga shumë detyra tjera të paraqitur në planin e punës, këto janë cilësuesi prioritare. Tani jemi në formimin e komisionit për përpilimin e planit emergjent, pasi që në përpilimin e këtij plani ne uitën që përfaqësues të kenë gjitha drejtorit dhe besoj që me ndihmën e UNDP-s dhe agjencisë për menaxhimin e emergjencave shumë shpejt do ta kemë komuna dhe këtë plan. Pasi që menjëherë, në fillim të mandatit jemi përballur me fatkeqësi elementare thatësisë, mungesës së ujit për qytetar, paraqitjen e zjarreve, DMSH i ka propozuar kryetarit të komunës formimin e komisionit emergjent, çka jemi të parë në Kosovë, të cilin kryetari ka aprovuar dhe ka emëruar nën kryetarin e komunës për udhëheqës të komisionit, i cili është mjaft aktiv dhe menjëherë ka ndërmarr hapat e parë për zbutjen e situatës së furnizimit të qytetar me ujë nëpërmes i orarit të redukimit dhe kërkimit të mundësive për hapjen e pusëve tjera.
Me qëllim të shërbimi të përgatitje së shërbime emergjente në prag të stinës pranverës, duke pasur parasysh shtatësitë që po mbretënon në komunë dhe mundësinë e rritjes së shpërthimit të zjarrëve, DMSH ka iniciuar bashkëpunime të gjitha subjektet relevante që kanë obligime ligjore në angazhimin për pengimin, parandalimin dhe zbutjen e pasojave nga fatkeqësitë natyrore. Shërbimi preventivës pranë drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim ka kryer një kontroll në objektet e kuvendit komunal mbi nivelin e pajisjeve me aparatet për shurjen e zjarrit, rregullsinë e hidrantëve dhe nivelin e mbirëmbajtjes tyre. Ky shërbim gjatë kontrollit ka përpilu proces dhe ka rekomenduar masat që do ndërmarrë sparin në objektet tona ku jemi na, kurse kontrollet bëhen të rregullta në institucione tjera. Lirisht mund të konstatojmë se në këtë tremujor, DMSH ka zvoglu shpenzimet e derivateve, si dhe përdorimin e veturave zyrtare, gjithashtu janë zvogluar edhe shërbime tjera. Me qëllim të zvoglimit shpenzimeve, duhet të bëhet edhe më shumë. Këto kanë qenë vetëm disa nga detyrat, të cilat kanë qenë objektiv në angazhimin e DMSH-s në këtë tremujor. Jemi të bindur se në të ardhmen do të angazhohemi edhe më shumë në përmbushjen e vlogimeve të marrë nga kryetari i komunës dhe nga planet tona të punës. Veç sa për informim, na jemi në fazën e basi që dje kuvendi ka provendimin për formimin e këshillit për siguri publike. Ky këshill gati se veç është përmbush me përfaqësues të që do në më konë, basi që është obligim që do të 3 muaj të mbahet nga një mbledhje, javën e arshme veç kemi qenë të gatshëm për mbajtjen e kësaj mbledhje të parë. Ne kemi pasur 252 inspektime, ku nga këto 252 inspektime, 61 janë dënuar me gjopa, dërsa tjera të kemi vazhduar me vrejtjet e fundit. Sektorin e shërbime publike kemi pasur aksionin për lirimin e trotuarëve nga gjësendet ndryshme, si ato ushqimore, po ashtu dhe gjësendet ndryshme, dhe besoj që kemi arritur që shtimin në kontrol këtë sektor, dhe i falimendroj edhe pronarët e këtyre biznisit të cilet kanë gjetë një mirë kuptim me drejturinë e inspekcionit dhe kemi rregullu këtë çështje. Në sektorin e tregtisë, gjatë kësaj njave kemi pasur një aksion në bizneset ushqimore, ku ky aksion ka pasur të bëjë me gjërat ushqimore si afati i skadimit, si dhe puna e çmimorës, të cilët e figuron në raft, a është në kombinim me arkën fiskale, dhe kështu që kemi hasën disa parregullsi dhe kemi pasur edhe gjoba në këtë sektor. Në sektorin ndërtimit gjendja është duke u stabilizuar, ndërsa kemi disa objekte të cilat e kanë filluar të ndërtohen, tani më kanë filluar, kemi filluar të shiritojmë dhe nuk jemi për të ndaluar, mirë po për të pajisur me leje ndërtimit, duke falëndruar edhe drejtorin e urbanizmit, të cilin kemi një bashkëpunim mirë dhe besoj se shumë shpejt do të fillojnë procedurat në këtë sektor dhe do të vazhdojmë tutje, mirë po disponimi është që derisa të pajisë me leje ndërtimit të mos vazhdojmë tutje. Faleminderit shumë për dorë. Leoni që ta shfrytëzoj këtë rast. Në mbështetje dhe në bashkëpunim me kryetarin e komunës, ne me datën 27.2.2014 kemi marrë një vendim që të mos mbyllen dyert për qytetarët të cilët jam synë shërbimit të gjendës civile dhe qendrës të shërbimit qytetarë, do të duke eliminuar pauzën prej orës 12 deri në ora 1, po të ju dhonë mundësi të drejtën e punëtorve për me e shfrytëzu pauzën 1 orë, që i takon me drejtë. Dhe ky vendim ka sjell eficiencë, do të thotë janë shtu shërbimet për 1 orë me faktorët të njëjtë të prodhimit, të thotë me resurset të njëjta faktori punë. Dhe kemi rrit efikasitet në rritje të nivelit të satisfakcionit të qytetarve me metodën e besueshmërisë që arrin shkallën 0.9 ose 90% janë të kënaqur me këtë vendim. Ne kemi një krahasim që do ta prezantojmë sot para jush. Ka të bëj është metodë komparative që është për muajt shkurt dhe janar me muajt shkurt janar të vitit 2013. Kemi të pranuara 25.085 kërkesa dhe lëndë. Në krahasim me vitin 2013
kemi 19412, do thot kemi shtim për 5673 kërkesa dhe lond. Të miratuara janë 22819, ndërsa në vitin 2013 në shkort kemi 15039, kemi rritje për 7780. Të refuzuara janë 160 kërkesa, ndërsa vitin e kaluar kemi 228 të refuzume. Në proces janë vetëm 2006, ndërsa vitin e kalum në proces kanë qenë në këtë kohë 4145, do thotë kemi zbrit për 2039 kërkesa. Që do thotë, nëse marim në përqindje, kemi 90.97% të kërkesave dhe lëndve të shqyrtume, në vitin 2014 janë arshkurt, dhe në vitin 2013 kemi vetëm 77% të kërkesave dhe lëndve të shqyrtume. Ndërsa matur në kohë, si pas një për logaritje tonë, i bie që qytetari brenda 1.2 sekonda mund të pajiset me dokumente. Keni parasysh prej momente që i ofrohet zyrtarit. Gjithashtu kemi një rritje të hyrave vetanake për muajin shkurt të këtij viti nga 9780 euro që kanë qenë në shkurtin e vitit kaluar, kemi në 11425 euro, do thotë në shkurt të këtij viti. Gjithashtu një raport nga sektori i shërbimit të kuvendit, kemi do të vetëm këtë muaj një mbledhje të komitetit të arsimit, dy të komitetit për politikë dhe financa, dhe kemi 10 vendime të aprovuara në seancën e datës 19.3.2014. Gjithashtu, menaxhmentin e administratës përgjithshme është duke riparuar devijime standarde që kanë ndodhur në të gjitha mekanizmat menaxheriale në qeverisjen e kaluame, duke filluar prej fushës financiare, ku borxhet e shumta të akumuluara janë pengesë kryesore për të qenë likuid. Ne, edhe pse kemi fillu që gradualisht bëjmë pagesat e faturave edhe të vjetra, por duke mos i lënë, do thotë edhe faturat, pagesat e faturave të reja. Gjithashtu, devijime standarde kemi has edhe në menaxhimin e resurseve humane, një menaxhim që ishte i bazuar në stilin e Leonit, i thojmë në menaxhment, në logjikën selektive, ndëshkuese deri tek internimet që janë bazë zyrtarëve të devotshëm dhe profesionist. Por ne kemi arritë që të sillim një ekuilibër të mbrëmshëm, duke arritë një koezivitet dhe një konvergjencë të shërbimeve me stafin rezident të drejtorisë administratës përgjithshme. Si objektive jonja, në planin afatshkurt kemi një strategji që do të hartojmë për sezonin e verës për të përballë me fluksin e madh të mërgjimtarve, që besoj që me kryetarin, nën kryetarin dhe me stafin rezident në administratë do të bëjmë një brainstorming për të zgjedhë këtë problem, ndërsa në planin afatgjatë është krimi i një administrate moderne, mirë të organizuar e që tjetë efektive sa i përket shërbimeve dhe efikaseve sa i përket pikpamjes së kostove. Përmirësimi procedurave dhe gjatë kryrjes të shërbimeve, dekoncentrimi i shërbimeve përmes hapjes së qendrave mobile, menaxhimi i cilësisë totale dhe etika dhe transparenca. Dhe në bazë të dinamikës që jem, mendoj që brenda 3 viteve do të mjaftojnë 2-3 sportele për me përmbush nevojat dhe kërkesat e qytetarëve të Gjilanit. Faleminderit. Spranishmit. Së për njoftim drejtoria bugjetit dhe financa përbët për 3 sektore. Kemë sektorin e financa, sektorin e tatimin prun dhe sektorin e thesarit. Sfidat e kësaj drejtoria janë shumë të mëdha. Kur ta kemë parasysh se është drejtoria cila ka përjetue shpenzime maramense për vitit para prak dhe obligimet maramense të cilat i kanë krijua ish qeveria dhe ne si drejtori me gjitha sfidet kemi arritur të identifikojmë të gjitha shpenzimet dhe obligimet. Unë kisha më dashë mundar vetëm të obligimet për
për të skjaruar se sa obligime kanë bërë gjatë kësaj periudhe. Paga në administratën komunale, arsim dhe shëndetësi, kap një vlerë për 195.642.37 euro. Modra dhe shërbime që ka vlerën për 1.211.290.44 euro. Shpenzimet komunale 200.279.85 euro. Subvencione për 20.384.03 euro. Shpenzime kapitale për projekte prej 2.485.031.29 euro. Obligime kontingjente prej 2.903.510.15 euro. Vlerësimi i lumit Mirusha një vlerë prej 1.906.984 euro dhe faktura për projektin për fshatin Zhegovc për artimin e për shtrurjen e rrugën me zhavor të rendit të tretë prej 678.898 euro që kap një vlerë gjithë totali prej 9.657.20 euro. Gjatë kësaj periudhe drejtoria e bugjetit ka kryer të gjitha objektivat e parapara. Kemi bërë pasqyrat vjetore për 2013 dhe i keni dërguar në afat ligjoni me Ministrinë e Financave, raportin financiar i cili është paraqitur dje në Kuvend, rrjedhjen e paras, plan keshin për të gjitha njësitë bugjetore dhe të gjitha kategoritë ekonomike dhe ato në fillim të vitit, por është dashur prapë për shkak të shkurtime bugjetore 15% të bugjetit nga qeveria për mallra dhe shërbime, shpëndarja mjeteve të bartra nga viti 2013, të cilat mjete kanë qenë të paharxhuar në vitin 2013 dhe janë bartur në vitin 2014, formimi dokumentacionit për kodet projekte dhe alokimi i tyre, analiza paga me dite për të gjitha programet bugjetore, raporti vjetor për cilësinë e sistemit të menaxhimit financiar dhe sistemi kontrollimit për raportin, bashkëpunimi i ngushtë, kena pasur auditorët general tri javë, të cilët tash do ta dërgojnë raportin final pas një jave, për punimit të gjitha të hyre sipas kodeve drejtorive. Kemi bërë shtypjen dhe shpëndarjen e faturave tatimin pronë, me vlerë për 2.450 fatura janë shpërnda nga zyrtarët komunal që kanë kursye një kosto për 15.000 euro, të cilat faktura merët janë shpërnda nga posta, por tash janë shpërnda nga zyrtarët dhe të gjitha fakturat janë shpërnda në afatin ligjur. Unë në pikat shkurta do t'i paraqes edhe të hyrat vetanake gjatë kësaj periudhe. Në tatimin pronë të hyrat vetanake janë 2.284.935.80 euro, taksa dhe biznese, obligimet të cilat kanë mejtë më hershme, janë 21.529.93 të hyra, nga qiraja kemë 24.750 euro, urbanizm, vrejet një rritje dukshme prej 114.121 euro, gjodezi 48.970 euro, shërbime publike 18.084.10 euro, regjistrimi i automjeteve që paguhet një taks për 10 euro 31.475 euro, administratë përgjeshme 32.520, kulturë 5.359 euro, inspekcion 6.295, arsim 52.827.50, shtëpia shëndetit 19.590.50, qendra për punë sociale 452 euro, gjobat në trafik 24.193, dohon gjithsej të hyrat për këtë periudhë janë 685.024.28 euro. Në krasë me vitin e kaluam është të i kalim këtë periudhën e mujtë të rritë. Dhe në pika shkurtër do të paraqet, me gjithë se i ka dhe merët obligimet, ne kina kryer edhe disa pagesa shpenzime. Paga dhe meditje janë paguar 2.874.763, modhërë dhe shërbime kemi paguar 493.297.34, shpenzime komunale 100.169.12 euro,
subvencione 34.240.50 dhe shpenzime kapitale 59.108.77. Dhe më honë gjithse në gjatë kësaj periude 3 mëjore kemi paguar 3.591.578.87 dhe duhet të një sjarim me thonë drejtën pas një shpenzim për dreka zyrtare deri më sëtë. Tre sektorëve që përmenëm, po kanë varsi të saj edhe teatrin, qytetit, bibliotekën, qytetit, ose si u qujtë ma herët ndërkomunale, si edhe palatin sporteve në menaxhim dhe stadiumën qyteteve. Drejturinë tonë kanë vazhdu të jepën shërbimet pa pagesë edhe stadion për gjitha klube sportive dhe grupe tjera të rive që luajnë dhe gjithashtu edhe palatin sporteve. Gjitha këto shërbime jepën pa pagesë për gjitha klubet edhe janë në varsi prej drejturisë në mirëmbajtjen që datë kanë një kosto kogjet lartë bugjetore. Me që thate me sfidat me cilat ne tash vazhdojmë të ballafaqohemi drejturi, janë disa borxhet më hershme të trashëguara në të gjitha kohët buxhetore, duke përfshirë këtu edhe subvencionimet të ndryshme përmes cilave është barë dhe mirëmbajtja dhe pagesa e punëtorëve të tjerë në kuadër këtyre kontratave të quajtura në vepër. Sektorin trinis kanë vazhdu dhe më nëban partneritetet me organizata dhe mekanizma ndërkomtarë që mbështesin programet e trive. Kemi kriju 7 programe zhvillimore në këtë periudhë kohore. Kemi arritur që përmes UNICEF-it hapim edhe 2 klube rinore në fshatrat të komunës Gjilanit, një prej tyre është Multietek në fshatin Kmetovsk dhe një tjetër në fshatin Zhegër. Gjithashtu kemi vazhduar programin me UNDP-n që kemi partneritet përmes medjave sociale për rritjen e transparencës përmes grupeve trive. Në kuadër kësaj na bashkë me kryetarin e komunës kemi zhvilluar një debat 2 orësh me gjithë ata që kanë qenë interesuar për me ditë pjesëmarrjen, mundësitë dhe ofrimin e shërbimeve që i bën jo vetë drejturia kulturinë e sport, por edhe në përgjithësi komuna. Në sektorin kulturës gjithashtu kanë vazhduar, domethënë bibliotekat punojnë me kapacitet plot dhe me gjitha shërbimet që ofrohen qoftë për nxënës edhe të grupin e fëmijëve, gjithashtu edhe të jap shërbime për salla të leximit për studentët dhe aty është rritur disiplina në punë dhe gjithë sektorët punojnë me kapacitet plot. Sfidose përveç tjerave mbetet edhe matutje funksionimi i teatrit qytetit, sepse tash 15 vite, domethënë, është ndërtuar një sistem i paqëndrueshëm që përmes sistemit të subvencionimit të mirëmbahet dhe të jepen pagesat edhe për ansamblet. Ne tashmë në këtë fazë kemi fillu edhe kemi hapë një debat të mbrendshëm me gjithë grupet interesit të fillu prej komunitetit artistik dhe gjitha komunitetit tjerave. Para dy njeteve kemi pas një takim drejt për drejt bashkë me kryetarin komunës për 2 orë në selinë e teatrit, në mënyrë që të gjejmë një zgjidhje ligjore dhe qëndrueshme, që njëherë për gjithmonë ndërtohet një sistem i qëndrueshëm i asaj që quhet funksionim dhe mirëmbajtje edhe ansamblit qytetit dhe stafit dhe gjitha ti objekti për me dhënë shërbime cilësore dhe shfaqje cilësore. Kjo nuk mund të arritet, na jemi të vetëdijshëm se kjo pas disa viteve krijuam kjo çështje nuk mund të ndërtohet shumë shpejt. Na menojmë se gjatë këti viti, dhe më thonë, do të afusim në sistem qëndrueshëm edhe funksionimin teatrit dhe gjitha institucioneve tjera kulturore, duke i pavarësuar njëherë për gjithmonë nga ndikimet politike, që ata mund t'i kenë edhe në të ardhmen, pavarësisht se kush do të qeveriste, këto e në premtime që dhe kryetari komunës ka dhënë edhe për këtë mandat qeverisës. Gjithashtu kemi fillu edhe kemi bo takime tjera me grupet e artistëve të artit pamor për të ndërtuar një sistem qëndrueshëm dhe për të fillu me ndërtu një kalendar të komunës Gjilanit, që quatë kalendari kulturor, pse jo dhe sportiv për komunën Gjilanit. Na kemi vazhdu me mimbajt, dhe më thonë, kalendarën e mbrenshëm drejtërisë për të organizu manifestimet mbrenshme cilat i kemë obligim ligjor për dhënë shërbime për qytetarët. Ballafaqohemi me një numër të madh kërkesave të klubeve, sepse është krijuar një tradita që për gjithçka që ata duhet funksionojë, dhe adresa e vetme ka qenë komuna, ndërsa për shkak borxheve trashëguara dhe një mund ta them një menaxhimi jo drejt dhe jo parimor, kemi ardhur me një pozitë që shumë shërbime që më herët janë krijuar, domthonë të mos mund të përkrahen sepse disa subvencione drejtorinë e kulturës së Ministrisë së Sportit janë të pambyllura. Kjo është një sfidë me cilën na ballafaqohemi dhe megjithatë kemi arritur që në këtë fazë klubet kryesorë që garojnë në Superligë Kosovës ti mbështesim me subvencionime të caktuara në bazë mësive tona buxhetore që kemi pas. Na kemi bërë edhe një
rishikim të asaj që quhet shpenzimet, se edhe drejtori i financave i përmendi, domethënë është vërtet ajo që shumicën manifestime vetëm aty kur dash për mesafir dhe për ata që kanë qenë mesafir në Gjilan, shpenzime të tjera të ushqimit, repsacionit nuk kemi kriju, dhe kjo është një përprasi shumë e madhe, se logjika e të krijuarit një aktiviteti apo të një manifestimi për të shtru pastaj dreka darka, domthonë është ndryshu, me qenë se edhe asë një aktivitet nuk në zhvillohet për këto qështje. Në kuptimin, është vërtet se na, sa i përket plakës se anorit, jemi mundu dhe me përkushtim kemi punu koordinim të vazhdo shumë me ju, kryetar, që të rrisim cilësin dhe vlerat promovose, ndërsa dhe shpenzimet, do më thani, kemi ullë, krasim me vitin 2013 menoj dikun 50%. Na nuk kemi kalu shifrën po ma lirë. Falinderit. Drejtoria e bujqësisë në kontinuitet ka vazhdu me trajnimet e farmerve, kryesisht këtë sezon e përdorim për këtë aktivitet, deri me tani kemi mbajt 6 seanca trajnuse, ku janë trajnu 176 farmer, dhe këto trajnime do të zgjasin deri me 10 prill, ku vetë tani fillojmë me aktivitete praktike. Prej datës 3 shkurt deri me datën 13 mars, do të pardje, ka qenë aktiviteti për pranimin e aplikacioneve për subvencione dhe grante nga Ministria e Bujqësisë. Ne kemi angazhu 4 zyrtarë cilët para prakisht kanë qenë të trajnum në programin e digitalizimit të këtyne aplikacioneve, ku kemi pranu 359 aplikacione. Me datën 7 mars, viti 2014, këti viti, në bashkëpunim me Karitasin e Luksemburgit kemi shpërnda 10 motor kultivatorë, për bujqit e fshatrave Gadesh, Kishnapole, Slakovci Olt dhe Slakovci Epërm. Kemi vazhdu me datën 11.3. Me shpërndarjen e mekanizimit shtes, pijatore, kosa disk dhe grabuja rotuluse për 30 farmer tjerë të kësaj malësie. Edhe ky projekt ka qenë partneritet me Karitasin e Luksemburgit, ku komuna ka participu me 30%. Me datën 18.3, do më të marë para dy dite, kemi fillu me shpëndarjen e folis plastike për 307 farmer që posedojnë sera familjare. Para prakisht, ky projekt ka pas vlerën 10.000 euro, me që kërkesat për këtë foli kanë qenë jashtë zakonisht maja, ju jam drejtu me një kërkes juve, zoti kryetar, dhe ju falenderoj shumë, kështu publikisht që keni gjetë mirë kuptim, e kemi rritë edhe për 4.000 kg ose 5.000 euro dhe kemi përfshi 307 farmer. Jemi në proces të shpëndarje së kësaj folie. Nga java e arshme, do të filloj me shpëndarje në fare së misrit, ku do të trajtohen 350 farmer, vlera e projektit është 18.000 euro. Në sektorin e pyltaris, zhvillimi kryesor është pajisja erojeve të pyllit me armë të gjata, nga unë e agjensionit të pyltaris. Për periudhen djetor, janar dhe shkurt, janë ngrit 108 flet paracitje dhe kemi pasur 7 konfiskime në sasi prej 19.21 metrë kub lëndrunore. E kemi bo planin për pastrimin dhe rallimin e pyllit në fshatin Zhegër, planin për pyllëzimin e 10 hektarëve në kodrën në Nasalës, dhe ripëllëzimin fshatin Lashtit. Ky pëllëzim ka ndodhë ma heret, kemi nevoj për një ripëllëzim të pjesëshëm. Qashtu është sektori ma pak për zina, mendoj që atave që janë njës jashtë zakonisht mirë terenit. Planin e prerjeve në pyjet publike në njësin menagjuse Gjegovcit është në proces për tenderim dhe parashijet prerja në Kishnapole të 712.20 m3 lëndrunore në vlerë prej 10.045 euro,
vlerë fillestare dhe prerja në fshatin Zhegovt prej 620.50 metra u kub, vlera fillestare 11.227.98 euro. Janë këto vlerat të cilat agjencioni pijor i përcakton, po atë procesin e të ndërimit e kryen drejtoria e bujqësisë. Këto janë ato në pika të trasha aktivitetet tona, një dukuri shumë shqetësuese janë zjarët në pyje, janë jashtëzakonisht shumë aktiv rojet tona, po dëmi mu koordinu edhe me drejtorinë e emergjencës në mënyrë që domet mi të vëgdunë.